Fusharzi ka shpallur gjendjen e emergjencës për shkak të problematikave të shkaktuara nga stuhia e dëbërës në territorin e bashkisë Veri Lindore. Vendimin e bëri të ditur kryebashkiaku Hilcurri, i cili thot se ekipi emergjencave civile të bashkisë po punon me të gjithë sektorët për përballimin e situatës. Rrugët janë thuajse të gjitha të bllokuara dhe mungon energjia elektrike. Bashkia Fusharës do të bëjë të pamundurën për t'u gjendur pranë banorëve në të gjitha njësitë administrative, i Ballë, Blerim, Fierz dhe Qafmali, po koordinojnë punën me emergjencat civile kombëtare për të përballuar situatën. Stuhi të forta dëbore përfshin Veriun dhe Veri Lindjen prej mbrëmjes së të premtes. Këto pamje vijnë nga zonat malore të Kuksit ku janë shfaqur problematikat e para me lëvizjen dhe mungesën e energjisë elektrike. Vështirësitë ngjashme edhe në territorin e bashkisë së Tropojës ku trashësia e borës arrin në 30 cm. Edhe zonat turistike në Alpe janë bllokuar. Akset Hani Hotit Tamar, Tamar Vermosh dhe Bog Theth janë të pakalueshme. Këshillohet të shmanget sa më shumë qarkullimi në këtë aks përveç rasteve të emergjencës sepse pamja është e vështirë nga furtunat e erës dhe ka rrezik për shkarje të borës në rruga Portek. Rreshjet e borës rikthyen problematikën e bllokimit në rrugën e Arbrit. Bajpasi i Murrizit kalohet me vështirësi ndaj këshillohen drejtuesit e mjeteve të jenë të paisur me goma dimri dhe me zinxhir. Këto pamje tregojnë peshkopinën në pushtetin e dëborës. Sipas ARSH-s, në aksin malor Vaudejës Puk-Kukës, ura e Qervenicit Bulqiz ka rreshje të shumta dëbore ku në Qafmalja rrin deri në trashësi 40-50 cm. Në rrugën e Kombit është problem lëvizja makinave në segmentin Orosh-Kalimash. Era e fortë dhe stuhit në Lezhë po vështirësojnë qarkullimin e makinave. Rreshje dëbore ka edhe në zonat malore të Elbasanit dhe në Juglindje. ARSH thotë se rrugët nacionale kombëtare kryesore janë të hapura ndërsa mjetet borpastruese dhe punëtorët e mirëmbajtjes punojnë për të hapur akset problematike. Pjesa tjetër e vendit ndërkohë është në ndikimin e rreshjeve të shiut dhe temperaturave të ulta. Këto pamje tregojnë prurjet në lumin Lana. Ministria e Mbrojtjes, duke ju referuar parashikimeve, tha se Agjencia e Mbrojtjes Civile ka koordinuar punën për të marrë masat në kohë për të shmangur problematikat.